Pas 3 muajsh lënie të drejtimit të Byros Kombëtare të Hetimit me zëvendës drejtor për shkak të kulisave të krerëve të SPAK-ut me lidhje në kupolën politike dhe oligarkike, Altin Dumani ra në ujdi me klanet dhe çoi për votim emrin e kandidatit në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Më 26 nëntor, ditën kur u përzgjedh dhe u çua emri i kandidatit në KLP, kryetaria Mirela Bogdani deklaroi se dosja është e kompletuar dhe se drejtori i ri i Byros Kombëtare të Hetimit do të emërohej më 2 dhjetor. Por më 2 dhjetor Mirela Bogdani nuk e futi në rend ditë emërimin e kandidatit Joni Keta, duke gënjur publikisht dhe pa dhënë asnjë sqarim përse nuk e emëroi drejtuesin e Byros Kombëtare të Hetimit. Gjatë 3 muajve zvarritje, ajo u justifikua me faktin se Komisioni Vlerësues i SPAK-ut nuk kishte kryer testimin fizik, testin e poligrafit, verifikimin e figurës dhe pasurive të kandidatëve dhe se nuk kishte çuar ende emrin e përzgjedhur për drejtor. SPAK e dorëzoi emrin e kandidatit më 26 nëntor dhe tashmë detyrimin për të vendosur e ka KLP, por kryetaria Mirela Bogdani nuk e zbatoi afatin zyrtar të 2 dhjetorit për emërimin e drejtorit BKH-s dhe nuk ka caktuar asnjë afat të ri. Gënjeshtrën e parë Mirela Bogdani e tha gjatë raportimit vjetor në parlament, kur deklaroi se përzgjedhja dhe emërimi i drejtorit të BKH-s do të mbyllej brenda datës 10 nëntor. Por muaji nëntor kaloi dhe e ka nisur dhjetori, ndërsa kryetaria e KLP-s nuk po emëron drejtorin e BKH-s. Megjithse prej një jave ka dosjen e kandidatit mbi tavolinë, duke e lënë strukturën e hetimit pa drejtues ligjor. Sipas ligjit për funksionimin e prokurorisë së posaçme, drejtori i ri i BKH-s duhet ishte emëruar më 25 gusht 2025 dhe të kishte nisur detyrën më 1 shtator, por përveç kulisave brenda kupolës së SPAK-ut dhe pazareve me kupolën politike, procesi u zvarrit deri më 26 nëntor. Tani po zvarritet pa asnjë arsye nga kryetaria e KLP-s Mirela Bogdani. Para disa ditësh pamfleti paralajmëroi një skenar mes treshës SPAK-KLP politik që drejtori i Byros Kombëtare të Hetimit të emërohet paralelisht me drejtuesin e ri të SPAK-ut ose vetëm pasi të zgjidhet ai. Të dy emrimet i kontrollon KLP.